Situata gjatë natës së kaluar në këtë zonë ka qenë një situatë lufte, e cila i përngjan vetëm filmave aksion. Gaz do cilës, bomba të muse dhe shkëmbim zjarë i vazhdushem ka qenë atmosfera e gjatë natës së mbrëmshme këtu. 12 orë pas i vrau efektivin special Simon Gjeta, Renea i dha fund aksionit ndaj Rushdi Arishtës. Një njeri me probleme dhe i njohur si agresiv në zonën e tij. 52 vjeçari u azgjësua në një shkëmbim zjarri mes tij dhe forcave speciale. Rrethimi i policisë vazhdoi gjatë gjithë natës dhe negociatorët kërkuan vazhdimisht dorëzimin e tij. Por thirrjeve të policisë 52 vjeçari u është kundërpërgjigjur me zjarr. Në momentin kur Renea hyri brenda në banesën e tij në fshatin Oblik, u përdor gaz lotësjellës, tymuese e strun. Era gazit lotësjellës ende ndjehet këtu në ambientet e brendshme të shtëpisë Rushdi Arishtës. Si shifet, shtëpia është e demoluar plotësisht, e mbuluar me shenja nga plumbat, nga luftimet e një natë më parë të bërë mes tij dhe forcave rendore. Një shtëpi me 4 dhoma dhe me këtë aneks këtu. Në këtë pjesë këtu ku dyshohet se Rushdi Arishta përgjatë gjithë natës ka qëndruar i mbështjellë me batanie. Ajo që është ende e pabesueshme është se si ka arritur që të duroj përgjatë gjithë natës në këtë vend i mshehur, i kamufluar me një batanie gjithë arsenalin e forcave rendore, të cilat e kanë pasur shumë të vështirë për të ndërhyrë në këto ambiente dhe për ta ekzekutuar. Ekzekutimi i tij është bërë në këto momente. Shifen qartë gjurmët e dëmtimit të mureve të shtëpisë me anë të blindit për të bërë të mundur që Rushdi Arishta të dalë dhe më pas ta ekzekutojnë dhe ta azgjësojnë Rushdi Arishta. Autori ishte fshehur në aneks të banesës dhe hapi zjarr me breshërinë ndaj policisë. Efektivët e Reneas ju kundërpërgjigjën duke e lënë të vrarë në vend. Komandanti Gjeta u vran mbrëmjen e së dielës rreth orës 19. Bashkë me grupin ai shkoi për të arrestuar Rushdi Arishtën, i cili më herët kishte plagosur fqinjen e tij 21 vjeçar Besar Sherbela gjatë një sherri për gardin e oborrit. Kjo është dera hyrëse e shtëpisë së Rushdi Arishtës. Në momentin që komandant Simon Gjeta është afruar pranë kësaj dere, Rushdi Arishta ka qelluar në drejtim të tij me plumba Kalashnikovi. Ktu është lëvendi ku komandant Simon Gjeta ka rënë dhe më pas është tërhequr nga shkallët dhe deri tek qoshja e kësaj shtëpie. Afrimi për të ndërhyrë në banesë ka qenë i pamundur për kolegët e tij. Simon Gjeta mori 3 plumba në kokë dhe ndroi jetë në spital. Pas kësaj vrasje në Shkodër dhe gjithë periferinë e saj, vërshuan 250 forca policie, blinda dhe mjetet të tjera policie që drejtoheshin nga zyrtarët më të lartë të policisë së shtetit.